Sezoni i këtij viti pritet të ketë një rritje të numrit të turistëve në rreth 25 deri në 30% krahasuar me 2022-shin. Referuar kërkesave dhe prenotimeve, Anisa Ceno, administratore një hoteli në Vlorë, thot se turizmi në qytetin bregdetar dita ditës po merr formën e një turizmi të zgjatur në kohë. Gjatë sezonit veror, pa tjetër që mbizotëron të themi kombësit që janë në detin Mezdhe, pra Itali, Francë, Gjermani. Pa tjetër, kemi gjithashtu dhe një shtrirje të mëtejshme në kontinentin Aziatik, në kontinentin Amerikan, kemi gjithashtu dhe rezervime Amerikane, rezervime Tajlandeze, Kineze, njerës që vinë, dhe më dhe nga nga tjetër e botës dhe vinë më në fund kanë gjetur, kanë zbuluar Shqiprin. Por në Vlorë, këtë sezon veror duket se janë shtuar edhe kapacitetet hoteliere. Jona Aliraj, menaxhere në një njësi hoteliere, thot se në hotelin ku ajo punon kanë bërritur tashmë pushuesit e parë, të cilët përgjithsisht janë vendas, por sipas saj mbetet problem fuqia punëtore. Janë klientë të huaj, dhe më tepër kryesisht janë nga Franca, nga Gjermania dhe nga Italia, që janë punëtorët tek kamarierët dhe banakierët. Ndërkohë që ky sezon premton të ketë një fluks turistësh, duket se problemi i fuqisë punëtore do të mbetet prezant gjatë gjithë verës.